Pse nuk është vetëm kaq? Nuk është vetëm kaq sepse janë edhe një 400 milion euro të tjera për ndërtimin e portit. Po janë dhe minimalisht dy firma të huaja që e kanë shkuar në arbitrazh. Për shkak të prishjes në mënyrë të njëanshme të kontratave që janë kompanitë që kanë përpunuar që përpunonin kontejnerët në portin e Durrësit. Raporti janë 69 milion euro kredi që janë marrë për terminalet që janë punuar që ne do t'i paguajmë për çfarë. Edhe portin e ri paguajmë prapë ne. Pra humbje nga të gjithë krahat, nuk shoh një hapësirë ku fitojmë ne. Dashur të për qytetarët e Durrësit, çfarë fitojnë? Ku ka ndodhur që të marrësh gjithat sipërfaqe dhe mos japësh asgjë? Si mund ta falësh? Në këtë kontekst jam kundër, pra nuk jam kundër marinës detare. Dakor. Se e jam munduar të seriozoj. Për të faktet që jeni kundër, si do ta ndalni? A keni ndërmend të ndërmerrni ndonjë hap në rast? Sepse kjo është një gjykatë kushtetuese. Është goditur dhe ligji i dhjetorit të 2020-s, gjithashtu dhe i dhjetorit të kaluar, që është kaluar për marrëveshjen. Janë në gjykatë kushtetuese. Sepse shkeli kushtetutës. Unë jam optimist për shkelin të hapur të kushtetutës, por dhe të konventave ndërkombëtare siç janë se marrëveshjet janë konvent. Pra, unë jam optimist që do të bie. Pra nuk jam kundër marinës. Okay. Dhe do isha pro në qofse do të isha vetëm do të thonë prapë do paguhen pare ë, se po erxoj kushtetuesia ne duhet prishje kontratës. Jo, do paguhen pare. Jo, në momentin që këtë nuk ka. Çfarë? Nuk ka, nuk dhe këtë moment diskutojmë. Ka ekstraterritoriale fuqi vendimi gjykatës kushtetuese dhe parlamentit shqiptar. Jo, nuk ka filluar pse është akoma. Nuk ka filluar, s'ka. Po është shkruar kontrata dhe zhmiratur nga parlamenti. Atëre. Dhe ka mbaruar çështja 2020-s. Po pra, po pastaj ka një marrëveshje që është bërë në dhjetor të këtij viti para 4 muajve. Për marrëveshjen me firmën e Lebar. Me atë që tham që ka 67% që para ca muajsh, para 1 muaj 2 muaj që u ndrua pastaj edhe drejtori pikërisht për këtë se nuk u firmoste për marrëveshje. Marrëveshja është miratuar.